Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë një takimi elektoral në Burrel përsëriti ftesën e tij për një debat televiziv me kryeministrin Edi Rama. Sipas Bashës, Rama bëhet trim në ekran kushan dhe përbalt këdo, po kur vjen puna te debati hesht. Trim në ekran duke shar e duke përbaltur këdo, po kur e ftojnë debat e qep gojën. Ka friga debati. Lulzim Basha akuzon kryeministrin se u bën 8 vite dhe ka dështuar në gjithçka që ka premtuar. A humbur 8 vite, mos humb asnjë ditë kohë. Kreu Demokrat sulmoi Ramën në një pikë të fortë që pretendon se e ka pushteti deleguar te Grat. Por Basha tha se në 8 vite Grat ia përdorur si makiazh nga Rama. Përfaqësimi politik, përfaqësimi në administratë. Ju them edhe një herë, nuk do të jeni fasadë, nuk do të jeni numra, as justifikime dhe alibi për dështimet. Nuk ka fuqi më të papërballueshme se sa dëshira dhe etja e grave për ndryshim.